Përshëndetje miq. Mirë se vini në YouTube në kanalin ton Albania Education. Në kanalin ton do të gjeni shumë çka për sa i përket arsimit, letërsisë, historisë, publicistikës, sociologjisë dhe filozofisë, por natyrisht dhe më gjerë. E kemi ndërtuar këtë kanal në YouTube duke u bazuar në njohuritë e elitës së kombit shqiptar. Disa nga bashkëpunëtorët tanë kanë titull shkencor, doktor shkencash, profesor, por dhe mësues dalluar me eksperiencë shumë vjeçare. Ky kanal, Albanian Education, pra, përmbledh në vetvete disa platforma arsimore, siç janë Albanian Education, siç është platforma Almuk, që do të thotë Albanian Massive Open Online Courses, por dhe një produkt shumë interesant që është libraria ime. Libraria ime ka një sër librash që mund të lexoni në versionin e-book, që janë kryeveprat e letërsisë botërore, por dhe të asaj shqiptare. Pra jemi përpjekur të mbledhim në këtë kanal njohuritë e botës shqiptare. Ndaj, ju ftoj të regjistroheni, pra të bëni subscribe në butonin e kuq këtu në këtë anë të videos dhe të na ndiqni për të marrë vesh të rejat më të fundit të fushës arsimit. Do të gjeni tukte në letërsi, gjuhësi, historinë, dhe shumë e shumë gjëra të tjera që shërbejnë për formimin e nxënësve të mirë, por dhe të qytetarëve të përgjegjshëm. Ju mirëpresim.